Deri tani kuptohet që do ta ngrejmë paksa nivelin e bisedës dhe të përfaqësimit, sepse do të shkojmë lart në qiell. Aty ku në fakt bashkëjetojnë dy krijesa shumë të njohura për të gjithë ne, edhe pse nuk i kemi takuar ndonjëherë personalisht. Bëhet fjalë këtu për ëngjëllin dhe djallin. I ndjekim! Ç'pate? I bëjnë të rrëshkitura këto. Më ka ikur mendja kësaj jave mbeta duke marrur pleq. Ashtu. Po me këtë do ta mbyll. Po jo, more, po kemi një disko aty në ferr, ngelën gjithë ditën te disko ferri. Kemi ndruar tre DJ, derisa i tha Ermal Mamaqi, do na e zgjidhë ai atë punë. E po kjo, vetëm çel jetën kërkojnë more. Ashtu është, ashtu është. Kurse ata të mitë, ata të mitë më vdiqën fare. Sa herë vijnë tek Piano Bar Parajsa, kërkojnë gjithmonë Sherif Merdanin. Po po, kërkojnë atë këngën, po ku ishe ti o Zot? Po mos na e thrit, mos na e thrit tani. Ah. Vdiqa mbarova. Ah, mbarova. Ah, vdiqa. Vdiqa mbarova, mbarova, vdiqa. Ah. Ah. Ah, vdiqa mbarova, mbarova. Aman kur po ikën. Ah. Ore çuna ç'e ju solli ju? Ua! More xhaxha, po ti na shikon neve ti? Po po qysh nuk i shoh? Qysh nuk i shoh? Po plak plak po ca gjëra i kapun? Po që? Ja ti je engjëlli, ti je djalli, unë po jam i gjalli. Edhe për pak je i gjallë, mor xhaxha, edhe për pak. Qysh e? Qysh e? Qysh e? Xhaxha, Qysh e? xhaxha, thotë edhe pak edhe jemi për rrugë, për rrugë. Me ma tallni ju e vagabonda? Po jo, xhaxha, nuk, po jo, nuk Me po... ma tallni ju? Po Me jo. ma tallni? Jo, mo xhaxha, jo. Po po qysh? Ah, vdiqa mbarova. Ah, vdiqa. Ah, vdiqa mbarova. Si je? Ah, vdiqa mbarova. Prandaj kam ardhur. Mos harroni sot në orën 6 tek sheshi të gjithë në shenjë solidarizimi kundra kësaj qeverie. Ashtu e? Si je? Mi vdiqa mbarova. Prandaj kam ardhur në orën 6. Gjalla vdekur aty na ke. Ale xhaxha se nuk kemi kohë, bëj Shpejt, gati xhaxha. valicet se do ikim zemra, do Jo, ikim. po, po, ku do shkojmë, po ka mitingu në orën 6 do ikim ne, thot. Po që? Çfarë mitingu more? Ore xhaxha, të lutem shumë, mos na vono, hajde se do ikim, jemi vonë. Jo, nuk Jemi vin unë vonë. tash, nuk vin. Jemi vonë. Po te, te, palaço. Akoma si ke hequr brirët e gruas ti? Shiko, Dy, edhe shiko, pse. shiko dreqi. Ku është? Ku të pëlcasi, po ti je dreqi, ku thot? Po qyere. Ore ti, mirë që je dreq ti, po nuk vishe do ti palë xhinse ti, do vije me streçe mo si balerine? Qetëso, qetëso, është plak i ri, është i rrjedhur. Mo, mos ja vër, mos ja vër veshin. Shiko shlet, qosja. Po mirë, i mbaruan zotit perëndies, asa ato pupla dhe që të ka bërë kështu ti? Qa e kishe pushim atë ditë që të krijoi ty? Jo, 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 xhaxha. Jo, shiko, xhaxha. kur të vdes, inshallah vdes vonë, po kur të vdes, do t'ja them dy llafe nga ana ime. Xhaxha, xhaxha, po na keq kupton. Unë jam ëngjëlli i vërtet, më kupton? vërtet, po, Jam xhaxha, ëngjëlli vërtet. zemra, jam ëngjëlli. Je ëngjëlli ti, Po, e? unë Je jam. ëngjëlli ti. Ëngjëlli Pa mbet jam. çik si ëngjëll mua. E, mbet çik si ëngjëll, he. Po shoh. Tu mbush Po mendje ti qa xhaxha. ke ti? Qa ke ti që qesh? Unë jam dreqi vetë, mo shi si kërcen ai, mo. Po. Dreqi ky, është dreqi ky. Marri do të pensionin ti mua? Ja, po pensionin s'ta rrisi, po të rrisi ndonjë gjë tjetër, po duash. Hyre, dhe pse? Mos më ndërman ajo lajmeve do bësh derman ti me këtë surrat. Çfarë thotë ky mo? Të mori e mira të mori xhaxha, po na kërko diçka më të lehtë, diçka më të lehtë. Po qose? Po. Si fytyrë e parë më dukesh ti mua? Po. Mos punoni te karta identiteti ti? Ha? Po jo, ç'ne- Ma nxjerr dot kartën mua? Xhaxha tani do të të marrë e mira, bëj gati plaçkat se do ikim jemi vonë. Hajde Ashtu, xhaxha. e? U hajde, vendos, xhaxha. Po u po u vendos, vendos. u vendos U mendje. Nuk Hajde, ka- do hajde, hajde ikim, po, xhaxha, hajde, tashi- lëvizim. Një pyetje kam re çuna, po i dhatë përgjigje kësaj. Ta bësh. O zot, me ju kam për të ardhur. Po, Po, mirë, e, pra, dakor, tashi. dakor, të thuaj. Se kam një, vetëm nuk do qeshni si Miço ai kati i tretë që qeshi sa vdiq. Jo. Po jo, more. Ashtu dhe. Po. Nashi, është e vërtet që kalamajt i bën lejleku? Po mirë more, nga gjithë gratë e botës, baba jot me lejleku shkoi ta bënte, po ç'është ky more? Të mori, të mori e mira të mori. Xhamiço, po ti qenke interesant djalë Qysh e? mor. Xhamiço, qenke interesant po të them. Miçe? Po. Kiça re, kiça, ç'miça thua? Qyshe? Nuk je. Nuk është Miço ky! Po jo, unë jam Kiço, e, s'e ke dëgjuar këngën time ti Kiço ti Kiço unë tiro Kiço me shmur? Po Miço ku shkoi ore? Po Miço është ai që vdiq thashë nga lepuri, nga lejleku ça ishte ai. O bo bo Hiço për Hiço ma hëngri Miço. Po! Po thua shyqyr shpëtoi Kiço. E mori dreqi këtë punë. Po ku e mora unë, mor ti isha në shtëpi, isha në shtëpi e mora unë, po. Ti e ke fajin sepse ti ke ngatërruar adresat e paske djallosur fare këtë punë. More adresa thoshte, te pallati verdh, kalo përbri pallatit gri, futu te pallati trekatësh, gjej aty një me Hiço. Të mori e mira ty edhe edhe zyrën e adresave, more vesh se emër mora thuaj. Ua çuna, jeni që jeni ju. Po. Veglat i keni. Po xhaxha. E di, a më bën një nder xhaxhai ti mua? Po ja, ja patjetër, Hajde patjetër. ma merr çik të këmbën e djathtë, ma hidh çik mi të majtën se s'po lëviz dot unë. Ja xhaxha ja tani ja. Oh. E të mori e mira të. Vdiqa, mbarova, mbarova, E të mori e vdiqa. mira të mori xhaxha. Vdiqa, mbarova. E, e, o qose. Ha. Ma merr çik të të majtën, ma hidh mi të djathtën, na shi se s'e lëviz dot unë. Nëse Oh, vdiqa, mbarova, mbarova, Ja dhe vdiqa. pak xhaxha, do të ndihmoj unë, ja dhe pak, Po, edhe pak vdiqa, xhaxha, edhe edhe pak. mbarova fare, Hash, vdiq, hash. ah, Sa po më dhimbsesh o xhaxha, sa po më dhimbsesh, po ti qenke rënd, qenke shumë smur. Po, sa? Ty nuk paska zot të të bëj derman mor Çfarë xhaxha. thoti? Këta se mbajnë këmbët mor ça zot të bëj derman. Ke? Ty more. Mua ne? Po, ore. Po unë jam me pushime për të mbyllat lëvizë. Qa do që? Ore xhaxha, a, a vizitohesh, a je vizituar ndonjëherë tek doktori? Aha, pra e vizituar. Po vajta u vizitova njëherë, më tha sill një kampion urine. Qa është ky kampioni? Kampion urinës? Po të ka thosh ke bëj shurrë mor xhaxha. Po, mo xhaxha, po, mo xhaxha. Mua të më thuash ashtu ti e mos u bëfsh të bësh ti që kam 40 vjet në hekurudhë unë te ky krevate? Mua më thua ti ashtu shkoj bëj shurrën? Po jo xhaxha, nuk, po merremi vesh, po keq kuptohemi, nuk është ashtu siç A, mendon. vizitu. Se marr vesh, nuk e marr vesh se ç'po thot, nuk e O marr vesh xhaxha, se po ja ç'po keq bën. kupton, më thuaj. A, vizitu e ti. Qy paska qy? Ti paske, e ti s'paske ti. Po nuk po S'ta merremi vjen me- vesh. Jo, nuk është S'po, po më shpulla pse s'të ka.